Përshëndetje të gjithëve. Kënaqësi t'ju shoh sërish këtu, të takohemi sërish pas fazës përgatitore. Është kënaqësi të shohësh të rinj me kaq shumë potencial që kanë dëshirë me u bë pjesë e tilla projekteve debatuese që në vete kanë qëllim zhvillimin e të rinjve. Unë jam Ana dhe bashkë do prezantojmë debatin e sotëm. Ju uroj të keni shëndetin ju dhe familjarët tuaj, pasi në këtë periudhë të vështirë pandemie, kjo është më e rëndësishmja. Kemi sot përballë dy shkollat mrekullueshme, shkollën Babdud Karbonare nga Berati dhe shkollën Gjergj Pekpezi nga Pogradeci. Ju i keni parasysh rregullat, por do t'ju rikujtoj sërish, pasi janë shumë të rëndësishëm për të zhvilluar një debat produktiv. Po para se të kaloj tek rregullat, dua t'ju prezantoj me jurin apo gjykatësit të cilët do kenë barrën më të vështirë në fakt që do marrin vendimin për sa i përket pikave, pikëzimit tuaj për vlerësimin tuaj, i cili jam shumë e bindur do jetë një vlerësim shumë i drejtë dhe këtë ju a garantoj dhe unë. Po filloj pa humbur kohë, e fillojmë me Urime Sena. Urime është lehtësuese zhvillimi për programin e edukimit dhe rinis, pranë World Vision Albania në zyrën e Tiranës. Suela Lala është një tjetër jurist, është një tjetër antar jurist, e cila është aktiviste për drejtat e personave me aftësi kufizuar në Shqipëri, gjithashtu drejtore ekzekutive e Fondacionit së Bashku. Ndërsa antarja e tretë është Casey Toska. Si që shihni, ne kemi një forcë shumë të madhe vajzash dhe grash në oh, më Ana, fal, më antar. fal, më fal, Kesi, më fal, të kërkoj shumë ndjes. Është vëllues dhe drejtues i organizatës Bashkimi Rinor për Zhvillim, organizatat rinore që merren me trajnimin, implementimin e kulturave perëndimore dhe të programit Erasmus. Si që shohim në juri kemi shumicë vajza shkesi, kështu që do i respektojmë, do i përmendim parat. Patjetër. Dua t'ju uroj mirëseardhjen mësuesve dhe nxënësve që jeni bë pjesë e jona. Dua t'ju rikujtoj që ReDebate 5.1 zbatohet nga Liburnetik për të katërtin vit radhazi, është në partneritet me Kongresin Rinor Kombëtar dhe Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, gjithashtu me mbështetjen e Fondacionit Shoqëri e Hapur për Shqipërinë, Bashkinë Tiranë, United Nations Albania, UNFPA Albania dhe UNICEF Albania, nga SDG Fund, nëpërmjet financimit të qeverisë holandeze. Gjithashtu, Raiko, Tibo, Bukines dhe kompania One janë mbështetës të projektit të ReDebate. Ky projekt është i shtrirë në 61 bashki të vendit dhe përfshin plot 100 shkolla të mesme. Dua t'ju rikujtoj rregullat. Ju tashmë e keni bë përzgjedhjen e anëtarëve të grupeve. Nuk, domethënë nuk mund të bëni më një zëvendësim të anëtarëve në debatin e parë, gjithashtu dhe tek ai i dyti. Temat dhe qëndrimet tuaja do hidhen më short dhe për këtë do na ndihmojnë justimi nga stafi i Liburnetik. Dhe për sa i përket debatit të parë, do keni të drejtën çdo anëtar të flasë vetëm një herë, por nga 1 minutë kohë. Nuk do keni mundësinë të bëni replika mbi njëri tjetrin për të dytën herë, pra nuk mundet një antar ta marrë fjalën 2 herë, por do ju japi mundësinë vetëm nga një herë çdo antari të grupit në mënyrë të alternuar. Si që dini, skuadra që fillon e parë, skuadra që bën qëndrimin pro dhe pasohet nga grupi tjetër që mban qëndrimin kundër. Ndërsa tek debati i dytë do kemi një përballje titanësh të cilësoja unë, midis dy liderave të grupit apo përfaqësuesve të grupit, pasi ata do kenë mundësinë të flasin 4 herë me një kohë të përcaktuar 2 minuta. Nuk do keni një kohë minimale, pra kjo tregon që ju mund të flisni atë sa keni dhënë argumentin tuaj, nuk jeni të kufizuar në kohën minimale, por sigurisht në kohën maksimale jeni të kufizuar. Do doja ta theksoja, por thjesht për ta vënë për t'ju vënë në dijeni sërish që
Do ishte mirë që ju të lexoni mbi shënime tuaja dhe jo mbi informacione që merrni shablon nga interneti, do të thënë që të kemi një përballje sa më drejt mes të dyja grupeve. Pa humbur kohë, duke ju uruar dhe suksese të dyja grupeve në dy debatet, të Justinin të hedhim shortin për sa i përket temës. Ana, po fillojmë, ndërkohë që kujtoj që tema do të jetë gjithashtu asociuar edhe në chat. Okay, tema është integrimi i Shqipërisë në BE, nuk është as çdo biprurës për zhvillimin ekonomik, social e politik. Faleminderit Justin, temën do e gjeni edhe tek chati, shohim çndrimet që do mbani. Bëjmë mendarjen pro dhe kundra, kësaj radhe e para që do zgjedhen nga shorti do të jetë shkolla Babdut Karbunara, e cila do të jetë kundër, ndërsa Gjirç Pekmezi po Gradez do të jetë pro. Faleminderit. Atëherë temën si që a thash, ju mund të gjeni dhe tek chati, integrimi Shqipërisë në BE, nuk është as çdo biprurës për zhvillimin ekonomik, social e politik. Pra, euroskepticizmin. Shkolla Babdut Karbonare nga Berati do mbaj qëndrimin, kundër. Do keni 7 minuta kohë për të përgatitur, kamera gjatë këtyre 7 minutave mund t'i fikni, por ju lutem, kur të rikthehemi, duhet i mbajmë të gjithë hapur në mënyrë që të kontaktojmë njëri tjetrin, të shihemi, pasi dhe kjo situata në platformën online nuk është shumë e favorshme. Ju uroj shumë suksese dhe forca. Faleminderit. Të gjithë i pëlqejnë historitë. Për më tepër, ato të vërteta. Gjithçka nisi. Ky nuk bo. Ky bo më pra. Jo pra, nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithçka për të gjithë. Ka opsione të shumta, por të thjeshta për të përdorur. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shohësh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdasit dhe ata që nuk duan të lënë pandjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua se je gjatë gjithë kohës në kinema. Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo dhe gjithçka tjetër histori. Çdo ditë më mirë. Në rregull, koha përfundoi. Ju lutem, riktheguni në debat, mbani kamerat hapur. Shumë faleminderit, shumë korrekt nxënësit. Kam mbetur në një tjetër që nuk e ka hapur, Bjorni, edhe Bjorni. Bravo.
Shumë mirë. Atëherë, si që diti, do shohim përballjen midis grupeve, fillon grupi pro, pra shkolla Gjergj Peknesi, dhe keni një minutë kohë, ju lutëm përpiquni të respektoni kohën që keni në dispozicion, dhe më pas e merë fjallën grupi që mban qëndrimin kundër, që të mos kemi nevojt të bjem dhe përsëritje, ju lutëm merë një fjallën vetë në mënyrë të alternuar, sa përshiti që kundështare juaj mbaron. Kini kujdes mos bëni replika dhe si që thash, leximin vetëm mbi shënimet tuaja dhe jo informacionet nga interneti. Hajde suksese. Faleminderit. Atëherë do ta filloj argumentin tim pro që BE-ja nuk është aq dobiprurse për Shqipërinë, sepse shohim çdo ditë që Shqipëria i moshohet shumë bashkimit, futjes së bashkimit në Bashkimin Evropian, pa integrimin e saj në Bashkimin Evropian dhe shqiptarët, ashtu si forcat politike, ashtu si të shohim edhe në internet dhe në televizion, i më shohim shumë faktit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sepse i shohim si një hap të sigurt dhe të fortë për të ardhmen e shqiptarëve të fëmijëve të paraardhësve. Por Shqipëria nuk do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, sepse është një forcë shumë e fortë politike, për nga ana ekonomike, nga ana sociale, apo nga ana financiare. Por, sepse në fakt që nga historia, Shqipëria është përdorur për interesa europian dhe vendeve fqinje, sepse ka pozicion strategjik, resurse, atraksione kulturore, natyrore, hidrografi të pasur, lagjet nga dy dete, është urlitse midis kontinenteve të ndryshme. Faleminderit, Lart. Grupi tjetër? Në kërkim të kohës së humbur është një gjysmë autobiografi me 7 vëllime nga Marcel Proust. Ndoshta jam tërësisht gdhë, do të thoshte një botues pas leximit të vëllimit të parë, por nuk mund ta kuptoj me gjithë dëshirën më të mirë që një njeri të ketë nevojë për 30 faqe për të përshkruar si shkoi të flejë gjumë. Sipas Henry Ford, vizioni pa ekzekutim është vetëm halucinacion dhe ne po bëjmë një numër shumë të madh faqesh që vetëm përshkruajmë vizionin dhe mendojmë ngulmoj se ka ardhur koha të hedhim themelet e tij në praktik. Për këtë integrimin e bret do të ishte ekzekutimi i duhur dhe i mëshoi antitezës, sepse nëse rritja ekonomike dhe rritja e stabilitetit politik, aksesi kundërkundrejt kujdesit shëndetësor apo demokratizimi dhe liberalizimi i tregjeve, nëse këto nuk janë në dobi të një aseti si Shqipëria, do i lutesh atij apo asaj që ka radhën të më tregojë se si mos përfshirja në BE është dobi. Me kokëfortësi mbroj argumentin se jo vetëm nuk është dobi, por është edhe humbje kohe, pasi kemi një vizion të pakontestueshëm, të cilin nëse nuk e kemi ndërmjetësuar. Atëherë, euroskepticizmi është kundërshtimi dhe dyshimi ndaj procesit të integrimit evropian. Integrimi, domthonë, është duket në këtë pamje integrimi do pson shtetin kom, që do të thotë që shumë qytetarë përshkruajnë BE-n si një organizëm burokratik dhe jo demokratik, sepse ka ministra të themi ose zyrtar të emëruar dhe jo të zgjedhur nga populli siç bëhet në një shtet demokratik. Kjo bën të mundur që këta zyrtarë më pas të hartojnë ligje që ndikojnë tek anëtarët, por pa u konsultuar me qeveritë vendore. Problemi tjetër është problemi me kulturën, që domethënë bashkëpunimet që kanë shtetet me njëra tjetrën ndikojnë në kulturën, që mos keni secili vend të ketë kulturën e tyre, por të bëhet një përleshje e kulturave dhe kulturave të gjithë Evropës. Pastaj shumë vendeve u rrezikohet shkrirja e këtyre kulturave dhe rrezik tjetër është identiteti historik i Evropës. Dhe për të bërë anëtar e BE-s, që shohim deri më sot, Shqipëria ka patur shumë negociata të vështira dhe prandaj deri më sot edhe pse ka ngul, prapë ka shumë fakt gjatë. Faleminderit. Shkolla tjetër? Atëherë falenderoj para folsë për argumentin, por do më duhet ta kundërshtoj. Pasi ashtu si vendet e tjera do të marrin vendime për qeverisjen e Shqipërisë, ashtu edhe udhëheqësit apo politikanët shqiptar do marrin pjesë në vendimarrje të proceseve të BE-s. Duke qenë se ne jemi një vend i vogël dhe jo shumë i zhvilluar, pjesëmarrja jonë në BE do të ishte shumë e vlefshme, pasi do të dëgjohej zëri jon edhe në zgjidhjen e problemeve tona edhe të Bashkimit Evropian. Faleminderit. Marrja e vendimeve të BE-s është një hap shumë i largët. Ne duhet të gjykojmë Shqipërinë, shtetin tonë, se si
do të ndërmarë atë rrugë dhe vendimet që do të marë për të shkuar hapi parë është për të shkuar në B. Rruga e Shqipërisë dhe B gjatë dhe ne këtë e kemi parë gjatë viteve dhe për mendimin tim do të na duhen edhe disa vite të tjera për të antarësuar në B. Shteti Shqiptar ka shumë reforma dhe kërkesat cilat kërkojnë nga Bashkimi Evropian, të cilat janë akoma pa përmbushur. Nëse antarësohemi në B, kam listuar disa probleme që do të kemi, cilat për mendimin tim janë emigracionit, do të një shkallë të lartë, ka gjasa të përballemi me kriza siç u përball shteti i fshi në Greqia për shkak të këmbimit të monedhës. Dhe një diçka tjetër është edhe detyrimet ekonomike që do të ketë Shqipëria, të cilat nuk besoj se do të jetë aftë i paguaj. Bashkimit Evropian. Faleminderit, Mestre. Atëherë përshëndetje. Desha ta nisja duke thënë se në situatën në të cilin gjendemi, antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është gjëja më e mirë që mund të ndodhë vendit tonë. Antarësimi do të sillte një stabilitet i cili realisht është i munguar në politikën shqiptare. Gjithashtu, BE-ja do të mundësonte edhe bërjen e investimeve për të cilat Shqipëria ka shumë nevojë. Një pikë tjetër në cilën do ndalesha që ka të bëjë me ekonominë është edhe heqja e taksave doganore, që sigurisht do të sillte përmirësim. Dhe, sigurisht, çështja kryesore që e trajtua dhe ju pak më parë, që ka të bëjë me lëvizjen e lirë dhe emigracionin, që e that si diçka të gabuar. Megjithatë, unë mendoj se nuk ka gjë më pozitive se lëvizja e lirshme. Mendojeni pak, mendoni student që ndjeki në ndërën e tyre dhe arsimohen jashtë, kthehen në vendin fshin dhe japin një orit e tyre dhe frymën moderne evropiane. Prandaj, antarësimi në BE është kaq pozitiv. Faleminderit. Faleminderit ty, Loredana. Atëherë, për shëndetje, unë jam Bikina Lidhë Shkollare dhe vinë nga gjimnazi 65 mezi i Pogradecit. Të stoja se dëgjova në vëmendje para paraqoqësen dhe fakti që ajo e solli që diçka pozitive lëvizjen e lirë të njerëzve nuk mu duk aq me vend. Ne mendojmë se lëvizja e lirë e njerëzve nuk do të sjellë diçka pozitive pas antarësimit të Shqipërisë në BE, por absolutisht do të bëjë që njerëzit të rinj dhe të reja do të largohen për studime, do të largohen për punë dhe kjo do të bëjë që një krah i rëndësishëm pune do të largohet Shqipërisë. Dhe duke bërë që do të sjellë një ulje të madhe të ekonomisë së Shqipërisë. Gjithashtu, lëvizja e lirë e njerëzve do të rrit konkurrencën tonë midis vendeve të BE, duke bërë që do të eksportojnë shumë mallra nga BE-ja, nga shtetet e BE-s, dhe ato që ne do të importohen, më falni, më shumë mallra nga vendet e BE-s, dhe ato që ne do dëshirojmë që të çojmë në BE, do të jenë në ulje. Domethënë mallrat që Shqipëria do të përpiqet të prodhojë do të vinë në ulje, por shkak se shumica e mallrave tona do të vinë nga shtetet e BE-s. Dhe do të vinë në një mënyrë më të lehtë se ç'vin tani, duke qenë se do të ndodhë eliminimi i barrierave doganore. Kështu që ne i mëshojmë faktit që nuk mund. Faleminderit Brikena, grupi tjetër. Ju lutem para se të filloj grupi tjetër, mbarni kamerat hapur, shoqë që Luisi nuk e fik shpeshherë kamerën. Ju lutem që të kemi një bashkëpunim, një bashkëveprim me njëri tjetrin. Faleminderit. Grupi tjetër, grupi kundër. Kemi ndikë kë? Përshëndetje. Atëherë, duhet të ndalesh atë pjesa e lëvizjes së lirë në këtë rast. Duhet të përmendem faktin që BE, përveç se ndihmës ekonomike që do japë Shqipërisë, jemi në një shoqëri ku le të themi vizatron globalistë. Dhe kjo gjë do të bënte shumë mirë Shqipërisë, se Shqipëria është një vend i varfër, dhe më shumë hapja e mundësive për ekonomi, për letimi, lëvizja lirë do të bëndi që këta emigrant më vonë të kthehen në Shqipëri dhe të investoni këto gjëra, këto të kemi para të tyre. Ideja është që për krahas kësaj duhet të kthehen prapë tek pjesa që BE-ja do na ndihmonte ne për të ulur atë port që kemi, duke na financuar her pas here. Dhe kjo deri diku sigurisht një kohë pak më të ngadalë do bënte një letim, një rikuperim të Shqipërisë në ekonomike. Do ndalë në fakt të pjesa e arsimit të cilat besoj se do kishte një përmirësim të sistemi arsimor, i cili do përputhej më shumë me sistemin evropian, më përkatësisht me sistemin finlandez dhe besoj se do ndihmonte të shumë. Faleminderit Bartolino. Faleminderit. Unë Lexa Sai nga shkolla Gjorgj Pekmezi dhe doja të
kundërshtoja mendimin e parafolësit për shkak se ju thatë se ndihma ekonomike do të ndihmon të Shqiprin që të përballon të ato sfida që ka. Por ne kemi rastin e Bulgarisë, cila është bërë pjesë në vitin 2007 dhe ka marrë në mënyrë të vazhdueshme ndihmë, përsëri mbetet një nga shtetet më të varfra të Unionit dhe ne nuk mund të presim që Bashkimi Evropian të jetë gjithmonë i gatshëm për na dhënë ndihmë nëse ne nuk përparojmë vetë. Gjithashtu prej këtë dhe temën e globalizimit, vërtet mund të jetë një aspekt shumë i mirë që Shqipëria të jetë pjesë e kësaj frymë perëndimore, por më shoft se këta të rinj përballen me globalizimin dhe vazhdojnë të largohen për shkak të lëvizjes së lirë që tashmë nuk do të jetë më pjesa e pengesës doganore, a do të kenë ata dëshirë që të kthehen më? Unë mendoj që Shqipëria duhet bëj hapa që të zhvillohet vetë dhe pastaj në qoftë se është një shtet që ka një zhvillim të qëndrueshëm, të bëhet pjesë e Unionit për ta mbajtur këtë zhvillim dhe jo të presë nga Unioni. Faleminderit. Faleminderit. Grupi tjetër? Unë jam kundër temës dhe pro integrimit të Shqipërisë në BE, duke qenë se gjendat ekonomike jo vetë nuk do të përfaqësohet, por do të përmirësohet, duke qenë se nëse ne jemi pjesë të BE-s, vendet e tjera pjesë të BE-s. Nuk po ju dëgjoj. Ja, se me sa shoh ka pak probleme. Jemi okay me internetin? Po, patëm një shkëputje të internetit. Prandaj, mund të nis nga e para të trajtoj argumentin? Jo, nga aty ku e la. Gjenda ekonomike, jo vetëm nuk do të përkeqësohet, do të përmirësohet, duke qenë se shtetet e tjera pjesë të BE-s do të investojnë, duke qenë se edhe ne jemi pjesë të BE-s, kështu që do të rritet edhe fuqia e shtetit në përgjithësi, përveç se edhe gjendja ekonomike dhe gjërat të tjera veçantë të gjithë të cilat u thanë dhe u argumentuan edhe nga bashkëpolitikët. Faleminderit. Faleminderit. Tyre, përshëndetje, unë jam Elvis Hodra nga Gjeshbek Mesit, doja të thosha që Shqipëria është një shtetë me shumë probleme, me shumë korupcion, me mosbatimin e ligjeve e të tjerë. Në që se ne do të ymë në BE, nga ta dim ne që BE-ja do të nga ndimoj të zhvillojmi dhe të mos të api rrugë shtetë e shinë të nga përdorin më shumë, ose si shtë kanë përdorin për para. Dhe... Po Elvis, po të dëgjoj. Elvis? Elvis, a da dëgjoj? Pesa shohë Elvisi. Dhe që e ka përfunduar. Mund të vazhdoj me grupin tjetër? Përshëndetje, e të gjitha parafolësë që duke marrë parasysh situatën në të cilën ne ndodhemi, sistemi shëndetësor është shtet përrëndësishëm. Por këtu në Shqipëri ai nuk ka arritur nivelet e dëshiruara, prandaj një pjesë e madhe e popullsisë që të patë një përfitese shkojnë jashtë Shqipërisë. Nëse ne do futeshim në BE, atëherë këtë problem dhe të zgjitej, dhe sistemi shëndetësor do të ishte më efikas, si për të nuk e të kujdesin e duhur, dhe do të ndihmonte ekonominë, sepse nuk do të duhej të largohesh në Shqipëri për të marrë një shërbim, i cili shumë lehtë mund të merret në veten tonë. Faleminderit. Faleminderit. Kopi tjetër? Do doja të thoja se argumenti im ose kombet janë të kam përparësime për që të kujdesin. Të lutem, afroju më afër, egzore afroju më afër, sepse nuk po të dëgjoj. Po. Më dëgjoni tani? Pak të dhjë. Atër on do thosht që kombet. Egzore, mos ke probleme dhe të me interesit?
Më dëgjoni? Po, tani të dëgjojmë. Jepi. Atëherë, argumenti im është që të gjitha kombet kanë përparësi që të kujdesen vetë për veten e tyre. Dhe sa më shumë që të rritet numri i veteve anëtare në vesh, Shqipëria si një vend i vogël që është, do t'i ushtrojë një trysni dhe do të përdoren nga shtetet e tjera. Doja të shtoja gjithashtu edhe për prodhimet, shumëta që janë vektorale dhe ato bujqësore, të cilat nuk do të lejoheshin për arsye sepse nuk do të plotësonin startet europiane të cilat vendet se për të bëjës kanë përcaktuar. Faleminderit. Grupi tjetër? Përshëndetje. Dua të citoj që në vend që integrimi në Bashkimin Evropian prekë çdo aspekt të jetës sonë me të gjitha fushat e jetës, ve duke nxitur më tej zhvillimin e mëtejshëm të vendit. Gjithashtu dua të përmend lehtësirat në biznes, të cilat do të heshur, në fund nëse do të kemi lehtësira në dogan, do të kemi më shumë akses në biznesin të kombëtarëve, duke nxitur bizneset e vogla vendase që të kenë akses në një treg më të gjerë. Gjithashtu do të kemi më shumë vendje puneve, një zhvillim të mëtejshëm të ekonomisë, gjë që do shënoj në një zhvillim të mëtejshëm dhe një mishenjë të jetës tonë kombëtare. Faleminderit. Faleminderit, po do ishte mirë të hapim kamerën që ta dim edhe ne me këtë flasim më mbrapa. Po ju kërkoj shumë diës, më fal. Mbaj kamerën hapur, të lutem. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Irisa Mehmetlari nga Gjimnazi Gjergj Bekmezi. Vazhdojmë të mëshojmë faktit se vendi ynë nuk i plotëson standardet e kërkuara për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Prandaj integrimi i tij do të sjellë ndryshim, nuk do të sjellë ndryshimin e shumë kërkuar. Gjithmonë do të ngjelemi një hap mbrapa të tjerëve dhe do të lind vazhdimisht nevoja për të siguruar ndihmë nga shtetet e tjera. Ne kemi akoma shumë punë përpara për të ndërtuar një shtet të fortë me një stabilitet politik, ekonomik e shoqëror. Përfshirja jonë në këtë union, në këtë fazë në të cilën ndodhemi, nuk do të vijë si rezultati i pozitës tonë gjeografike që ne zotërojmë. Por nuk më falni, do të vijë si rezultati i pozitës gjeografike që ne zotërojmë jo i mendit që kemi ndërtuar. Pasojat negative që e shoqërojnë nuk janë të pakta. Ato që konsiderohen si avantazhe, ku përmendim heqjen e barierave doganore, lëvizjen e lirë të popullsisë, do të përkeqësojnë më tepër situatën ekonomike. Në vendin tonë, pasi me heqjen e kufijve, shumë mallrat do të importohen nga jashtë, me çmime më të lira, duke rritur kështu konkurrencën me tregun mendas. Faleminderit. Ju lutem, para se të vazhdojmë me grupin tjetër, mbaj një kamerë të hapur, pasi do të ketë edhe penalizime deri në mos pjesëmarrje të anëtarëve. E i bëj thirrje dhe shoqë Elvisi e ka të fikur kamerën. Kamera mund të fiket vetëm kur teknika e sheh të arsyeshme dhe kamerat i mbajmë hapur. Po, mund të fillojmë me grupin tjetër. Atëherë përshëndetje. Duhet të jetojmë më tepër me aktualitetin. Vërtet mund të kemi shumë probleme për BE-n, nëse antarsohemi në BE-n nuk do të na lindë falimuar. Gjithashtu, nëse do të ishim antar prekosh të Bashkimit Evropian, nuk do të detyroheshim të luajmë vaksinën anti-Covid. Shtet më shtet dhe kompani më kompani. Duke thelluar shumë dhe problemet e shumta ekonomike që kemi. Por ato do të na jepnin falas se sikur si morën dhe shumë shtetet e tjera europiane. Gjithashtu sistemi arsimor do të ishte kritikisht ndryshe nga ai që është sot. Duke u bërë më shumë praktik, sikur se kanë dhe shtetet e tjera të Bashkimit Evropian, si Gjermania, Finlanda e të tjerë. Gjithashtu ndihmat financiare do të ishin të shumta. Duke ndihmuar investimet për zhvillim në vend dhe duke ndihmuar zhvillimin e vendit e si dhe ndihmën e shumtë që do të jepet në turizëm. Të gjithë këto faktorë janë në një ndihmëse madhe në ardhmërinë e vendit tonë, pasi do të faleminderit Dimitër. Shumë faleminderit të dyja grupeve për argumentet që na sollën. Tani do kalojmë tek debati i dytë dhe ftoj Justinin të më ndihmojë me hedhjen e shortit për temat që do përzgjedhim. Po, Justin, jemi okay për të përzgjedhur temat? Jemi gati, Ana, po vijoj. Faleminderit. Ju kujtoj që tema do të jetë gjithashtu në chat. Tema është
qeveria e nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së shkollës. Shumë faleminderit, Justin. Dhe Justini duhet të dosë tek chati, shohim qëndrimet që të bëjnë. Gjergj Pekmezi këtë radhë ka për të zgjedhur, dhe Gjergj Pekmezi mban qëndrimin pro, ndërsa Babdut Karbonara mban qëndrimin kundër. Shumë faleminderit, atëherë qeveria nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së shkollës, shkolla Gjergj Pekmezi mban qëndrimin pro, dhe shkolla Babdut Karbonara mban qëndrimin kundër. Më falni të bëj një pyetje. Me antarët e tjerë të grupit të debatit, çfarë do të bëhet në këtë moment? Mund të mbyllin kamerat dhe mikrofonat apo vetëm mikrofonat që të mos ndërhyjnë? Antarët meqenëse do komunikojnë vetëm liderat, tani do debatojnë vetëm liderat. Jo, kamerat duhet t'i mbajmë hapur, ndërsa mikrofonat mund t'i mbyllin. Që të mos ndërhyjnë. Okej, faleminderit. Gjatë kohës përgatitore mund t'i mbyllin të gjithë kamerat. Po vetëm gjatë periudhës së debatit e kemi më tepër ide. Gjatë periudhës së debatit duhet të jenë të aktivizuara të gjitha kamerat papreshti. Faleminderit. Në rregull, atëherë siç e përmenda, kemi vetëm 7 minuta kohë për të përgatitur dhe më pas do kthehemi në përballjen e dy përfaqësuesve të grupeve. Suksese. Të gjithë i pëlqejnë historitë, por më tepër, ato të vërteta. Gjithçka nisi. Ky nuk bo. Ky bo më pra. Jo pra, nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithçka për të gjithë. Ka opsione të shumta, por të thjeshta për të përdorur. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shohësh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdarësit dhe ata që nuk duan të lënë pandjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua, si je gjatë gjithë kohës në kinema. Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo, dhe gjithçka tjetër, histori. Çdo ditë më mirë. Në rregull, besoj ka qenë koha e mjaftueshme për të përgatitur dhe për të strukturuar idetë tuaja. Kështu që mendoj të rikthehemi, ju lutem kamerat sërish të hapur. Faleminderit. Ja, shumë nxënës korrekt. Bravo, presim dhe vetë të tjerët. Ju lutem pa humbur kohë, hapim të gjithë kamerat. Faleminderit. Okej, atëherë jemi të gjithë me kamera hapur. Pa humbur kohë, fillojmë me liderin e grupit pro të shkollës Gjergj Pekmezi. Suksese.
Faleminderit. Përshëndetje përsëri. Grupi ynë mbështet temën se qeveria e nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së shkollës, pasi e shohim të pandar atë nga ky institucion i madh. Qeveria e nxënësve mund të themi se është një mini institucion që funksionon brenda shkollës, por nuk ka këtë të drejtën e vendimarrjes dhe ne mendojmë se janë nxënësit ata të cilët duke pasur mbikuris këto pasoja që merren nga vendimet, duhet të jenë edhe ata të cilët duhet të zgjedhin që të jenë përgjegjës për këto vendime. Mendoj se kështu nxënësit bëhen të afto për të shprehur mendimet e tyre dhe gjithashtu të përfituar eksperienca të reja që do të ndihmojnë më pas në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit. Së pari do doja ta nisja debatin tim me një kompliment për parafolsën, ishte mjaft e artikuluar. Juve thatë që qeveria e nxënësve është një institucion që mirë funksionon, thatë që nxënësit duhet të jenë pjesë e vendimarrjes sepse janë mjaftueshëm të përgjegjshëm. Por para disa mbrëmjesh kisha një dhimbje të tmerrshme koke dhe thash nuk dua të fus barë në organizmit dhe mendova të kthej një glëng çaj. Mare lexoj një çështje për ta bërë dhimbjen e kokës edhe më të fortë, edhe të rinj shkruhej e duan atë që është interesante dhe veçantë. Për ta nuk ka rëndësi nëse ajo është e vërtetë apo gënjeshtër. Ndërsa njerëzit krejtësisht të pjekur e duan të vërtetën atë të thjeshtën lakuriqe që i ngjall mërzi dhe njeriu më të rëndon. Si pjesë e senatit, qeveria e nxënësve përveç se një strukturë e pavarur organizative që përfaqëson mendimin e masës siç thatë dhe juve, ngelet një grup i përbërë nga të rinj egoistë, të cilët nuk e njohin ndjenjën e unitetit dhe as nuk e perceptojnë veten në një grup, madje janë aq si përfaqësor sa një titull si senatori i shkollës apo presidenti i senatit të mbushur me një kënaqësi plaq si përfaqësore sa egoja e tyre. Që një grup të quhet grup, duhet që pjesëtarët të kenë një interaksion të fortë social dhe të jenë psikologjikisht të vetëdijshëm për atë që kapaciteti i çdo kujt prej anëtarëve të grupit mund të ofrojë. Megjithatë, në një moshë kjo jona lehtësisht e manipulueshme, nxitur edhe nga shoqëria, e kemi të vështirë të krijojmë një interaksion të pastër apo të fortë social. Sikur mos mjafton të kjo, rëndom është fluksi i subkonshiencës së një të riu, duhet që edhe pandemia të jepte kontributin e kësaj në këtë krizë identiteti që çdo adoleshent kalon. Të izoluar larg botës së prekshme, virtualiteti nuk na ndihmon me socializimin. Nuk e njohim veten, duke marrë parasysh këtë dhe duke marrë parasysh gjithçka që përmenda më lart, dal në përfundimin se njëri nuk merr dot vendime individuale. Jo më të marrin vendime për një komunitet të gjithë shkollor. Për këtë është mësuesi koordinator, për këtë është drejtori, prindi apo çdo figurë tjetër e matur mjaftueshëm për të hulumtuar problemin. Faleminderit, faleminderit Gloria. Të falenderoj për argumentat e tua dhe faleminderit gjithashtu për komplimentin. Do të doja të përmendja që ju thatë se nxënësit nuk janë aq të përgjegjshëm për të vendosur në këtë moshë, ndërkohë që nuk është vendimi i vetëm i nxënësit në këtë rast, sepse qeveria e nxënësve siç e dini përfaqësohet nga senatori, i cili është një mini koordinator. Ai merr vendimet e gjithë nxënësve dhe e ka është më afër problematikave që të gjithë nxënësit kanë. Prandaj unë mendoj dhe i mbështesa faktin se nxënësit duhet të jenë pjesë e vendimarrjes, pasi janë ata që të cilët përballen çdo ditë në mënyrë të drejtpërdrejtë me problemet që has shkolla. Gjithashtu ju përmendët pjesën që ne nuk funksionojmë si një grup, kemi këto luhatjen tonë të personalitetit, pasi është edhe pjesa e adoleshencës. Unë mendoj që adoleshentët kanë një periudhë të cilat i dallon nga grupet e tjera të moshave, por nuk mund ta quajmë një periudhë e cila është e papërgjegjshme. Përgjegjësia nuk vjen me moshën që ne kemi, por vjen me atë ndjenjën që ka secili prej nesh për të bërë më shumë për shkollën dhe qeveria e nxënësve për këtë arsye është krijuar për të bërë më shumë për shkollën dhe për të qenë më afër nxënësve. Për gjendjen e psikologjike, gjendjen e rënduar psikologjike për sa i përket për pandemisë nuk ka ndikuar vetëm tek nxënësit, por ka ndikuar tek gjithë shoqëria dhe mendoj se ka edhe shumë faktor tek kjo, prandaj nuk më duket se duhet përmendet tek roli i qeverisë nxënësve. Dhe gjithashtu për ta përmbyllur e mbështes faktin se qeveria e nxënësve është e domosdoshme për të marrë pjesë në vendimarrje, për të marrë timonin së bashku me ata që drejtojnë dhe jo vetëm ata që drejtojnë. Faleminderit. Ju falenderoj për argumentat. Po, le të themi se është kështu siç thoni ju. Le të themi që të rinjt janë të përgjegjshëm, le të themi që të rinjt mund të marrin përgjegjësi. Por unë po ju them.
Të rinjtë dinë se çfarë nuk duan para se të dinë ato që duan. Unë jam në vit të dytë dhe zgjedhjet janë në prag. Dilema e para disa ditëve me një mikën time të ngushtëm, mëson jashtëzakonisht shumë dhe që nuk është në të njëjtën klasë me mua, ishte matematik 6 orëshe apo 4 orëshe. Tashmë e afruar me klasën e saj pa u dashur të ndahej nga kjo e fundit, dëshironte të zgjidhte matematikën 4 orëshe sepse atë do zgjidhnin pjesëtarët e tjerë të klasës së saj, edhe pse matematika 6 orëshe i ofronte më shumë benefite. Ajo e dinte se nuk donte të ndahej nga klasa e saj përpara se të dinte se çfarë donte të bënte me zgjedhjet e lënda. Nuk dua të gjykoj ose të them që jo pjesë e senatit zgjidhet fëmia e një prindi me pozitë, jo një mësuesi, vetëm do them. Po, senati mund tjetë i përbër me nxënës të përkushtuar ndaj mësimeve që dinte të menaxhojnë ngarkesën shkollore, por vetëm kaq. Nuk jemi të aftë për vendimarrje. Nëse nuk dim të gjykojmë drejt për veten tonë, nuk mund të gjykojmë drejt për një komunitet të tërë siç është ai i shkollës. Si vendimarrës individual, vetëm një grup nxënësish nuk është i aftë të përfaqësojë edhe bindjet e personave kreativ, edhe atyre objektiv, edhe atyre idealist, kur nuk ka gjetur ende se ku qëndron vetë tek ta të fundit. Faleminderit. Faleminderit ty. Faleminderit për argumentat. Më vjen shumë keq që akoma nuk keni arritur të bëni zgjedhjet tuaja, por unë nuk besoj se kjo ka shumë lidhje me temën në këtë rast, për shkak se zgjedhjet individuale janë ato që na takojnë ne, ndërkohë që zgjedhjet për vendimarrje në shkollë janë ato që do të ndikojnë për gjithë neve në të ardhmen. Gjithashtu ju thatë se ne jemi ata nxënës që të cilët duan Dani, që mos bëj ndonjë gafë me përsëritjen e asaj që tha. Mendoj që neve jemi të aftë të vendosim për ato që duam. Ne e dim ato që duam, sepse në periudha të caktuara mund të kemi ato dyshimet tona, por kjo nuk do të thotë që ne nuk mund të mendojmë se çfarë do të ndikojë tek ne në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, absolutisht jam bie dakord deri diku me ju. Do thosha, një i ri merr titullin senator dhe nuk di as përgjegjësi që mban ky titull. Nuk e di se duhet të jetë i durueshëm dhe i shkathët në të njëjtën kohë. S'di se duhet të jetë gjakftohtë dhe të mos përfshihet emocionalisht siç të rinjt bëjnë zakonisht, siç unë e ti bëjmë zakonisht. Mendon se është i qartë në mendime sepse mban titullin senator dhe ka një dëftesë me vjeta. Megjithatë, dhe Don Kishoti e cilësonte veten se Ilim ndjen pret dhe mendonte se luftonte mostra, por në fakt luftonte mullinjt me erë. Ndos, kjo është jeta ragaca, thot mësuesi i fizikës. Kur qeveria e nxënësve krijon një bindje që i mëshon një realitetit të paqen, jo vetëm përfaqësuesit e kësaj qeverie ndihen superior ndaj pjesës tjetër, por kujtojnë se kanë të drejta më tepër se pjesa tjetër, dhe kur them pjesa tjetër i referohem atij nxënësit apo atyre nxënësve që njohen nga të gjithë, që kur pyetjen përgjigjen gabim apo nuk përgjigjen fare, ata nxënës që qeveria e nxënësve s'ka për t'i marrë kur mendimin lidhur me asnjë çështje. Megjithatë, ndjej të nevojshme të theksoj se nuk janë gënjeshtrat armiqtë të vërtetës, janë bindjet. Vetëm ato arrin të afshehin të vërtetën sikur nuk është aty. Dhe vërteta është se nuk është e justifikueshme që qeveria e nxënësve të marrë pjesë në vendimarrje sepse nuk e njohin gjithë përfshirjen, nuk e kanë marrë edhe as nuk kanë për ta marrë ndonjëherë mendimin atyre nxënësve të heshtur që e kanë të vështirë të socializohen apo të atyre nxënësve pika më e fortë të cilëve nuk është të përgjigjen saktë në mësim. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për argumentat. Atëherë me qënë se po e përmendi shumë faktin e papjekurisë, dua të përmendi se kjo pjesa e rinisë son cilësohet e papjekur, ndërkohë që papjekuria nuk ka lidhje fare me moshën përmendimit tim. Dhe përsa i përket asaj pjesës që senatori nuk përcjell gjithmonë interesat e nxënësve të heshtur, senatori ka zgjedhur të jetë aty si një përfaqësues që kanë zgjedhur këta nxënës, dhe në qoftë se nuk është ashtu, atëherë ky nuk është një problem që duhet diskutuar në këtë temë. Roli i vendimarrjes së nxënësve është i domosdoshëm e përsërisë dhe nuk jetojmë në atë periudhën e Don Kishotit ku ne edhe duhet luftojmë me mujin të erës për shkak se problemet të gjithë i dinë dhe janë konshient që ndodhen aty. Për të përmendur gjithashtu edhe rastin e gjithë përfshirjes, vetë qeveria e nxënësit dhe shkolla si një institucion ka një pikë kyçe ku përfshihet edhe gjithë përfshira dhe qeveria ekziston si një e vetme, pra bashkëpunuese. Nuk dua të cilësoj nxënësit si egoistë, për shkak se janë pjesë e tyre dhe ne dim të
të përfshinë në këtë grupin ton të gjithë nxënësit dhe jo të jemi vetëm ata që mendojnë për veten ton. Faleminderit. Faleminderit. Ju falenderoj edhe njëherë për argumentat, në mos gaboj kjo është radha ime e fundit për të folur. Jo, ne nuk jetojmë në kohën e Don Kishotit, por Don Kishoti është një vepër universale që ka ardhur deri në ditët tona për një arsye të caktuar. Don Kishotizmi vjen edhe sot në ditët tona dhe përfaqësohet natyrisht. Më kujtohet një pasazh nga një libër, si ndodh që bota futet në sy, si nuk pulset gjithë kjo masë e madhe drite dhe hapësire, të shikosh, sa gjë e pashpjeguash. Mia, unë drejtoj fytyrën në lagjet e poshtme të qytetit dhe syt fillojnë të thithin dritë. E unë do thosha, aq gjë e pashpjegueshme, ashtu siç aq e pashpjegueshme sa siç të rinj shfrytëzojnë vendimarrjen intuitive përpara fazës së identifikimit të problemit. Të rinj jo vetëm nuk din të identifikojnë probleme, por edhe i ikin natyrë. Po marr një shembull vulgar, unë nuk mundohem të shkoj të rregulloj raftin e librave që po bën një muaj që është tromuj, sepse e di që ime më do jetë gjithmonë aty për ta rregulluar. Kjo ndodh edhe me të rinj sot, sepse kjo ndodh edhe me të rinj e qeverisë së nxënësve, duke qenë se janë gjithmonë në praninë e mësueset koordinator apo prindit apo drejtorit apo dikujt me një formim më të qëndrueshëm. Ata neglizhojnë një pjesë të mirë të problemeve sepse e dinë që dikush më i fort në mendime do të jetë aty për të identifikuar apo rregulluar problemet e tyre. Floresha Dado ka shkruar në Poetikën e Romanit të Kadares: "Vepron logjika e bashkimit, zinxhir sipas të cilës çdo fjalë, çdo veprim dhe çdo mendim duhet luaj rolin e vetë në mekanizmin e formësimit të figurës personazh." Do të thosha, si të rinj me mendimet të paqarta, unë këmbull se nuk jemi të aftë për vendimarje, sidomos kur në një kohë të tillë, kur pandemia na ushtron një presion të tillë dhe kjo ndikon, presioni ndikon në papjekurin ton dhe jo mosha, siç thatë dhe juve. Kur figurë personazhi jo nuk është formësuar... Faleminderit, Gloria, faleminderit për argumentet e të dy grupeve. Ishin më të vërtet të mrekullueshme. Tani do i lëm pak kohë, min pak minuta kohë jurist për të marrë vendimin dhe për të vlerësuar përgatitjen tuaj gjatë këtij debati. Ju lutem dhe një herë mos i fikini kamerat. Pasi siç e dini në këtë periudhë të vështirë ne nuk mund të takohemi fizikisht, por të paktën në takimet në platformat online, ta shohim njëri tjetrin dhe të ndërveprojmë me njëri tjetrin. Jam shumë kurioze të di si ka qenë faza përgatitore e juaja, nëse keni pas bashkëpunim me njëri tjetrin, apo nuk e di nëse mundet ndonjëri nga ju të na tregojnë ato sfidat që jeni përballur gjatë përgatitjes. Atëre, po e marë fjallën unë, i nxjimu që në shkollë gjithë shqipizit po gradetës. Për ne nuk ishte ashe vështirë, sepse kemi shën njërë pjesë, dhe më thëmë vitin e galuar e këti debati, dhe temat ishin të njëta dhe të thjeshta, dhe kishim argumente edhe pro edhe kunder, dhe faza përgatitore ka qënë pak e vështirë të themi, por kemi bashkëpunuar me pjesëtarët e tjerë të grupit, duke hapur dhe grupin WhatsApp normalisht, dhe kemi bashkëpunuar me njëri tjetrin për të arritur këtu ku jemi tani. Faleminderit Ilçi që ndavëm ne fjalën. Po patjetër Gloria. Së pari ju falenderoj juve që na jepni këtë lloj mundësish. Unë dhe skuadra ime jemi për herë të parë në këtë lloj konkursi të tillë, kampionati kombëtar debati. Do të thosha që gjatë procesit të fazës para përgatitore kemi shijuar goxha pavarësisht se kemi pasur ato vështirësitë për të qenë sa më shumë të artikuluar edhe sa më shumë elokuent, edhe do të jetë kënaqësi për ne që të marrim pjesë edhe vitin tjetër, sepse duket që është një kampionat dhe një debat shumë i frytshëm dhe do të jetë në dobi të gjithë neve. Faleminderit. Faleminderit ty Gloria. Mund ta marr fjalën prap? Po patjetër. Nuk e di për shkollën, domethënë që ndodhet në Berat, por ne e bëjmë mësimin online. Nuk kemi domethënë në ambientin e shkollës dhe ishte pak e vështirë për ne. Kjo ishte pjesa që tash pak e vështirë për fazën përgatitore sepse nuk kishim
në shkollë për të folur, sepse edhe mendime ndanë më mirë dhe ishim online gjithë kohës dhe kjo është arsyeja pse ne për ne ishte pak e vështirë. Por përsëri, siç thash, ne kemi qenë edhe vjet, pjesë temat ishte të thjeshta, bashkëpunimi ishte në maksimum dhe arritëm të dilim në këto produkte. Bëhet qefi që ja keni dalë të mirë organizoheshit. Si që tha edhe vajza, para meje, dhe më thënë falenderim të akon juve për mundësi që na jemi, që ne edhe të mësojmë të zjerojmë horizontin ton, të mësojmë si të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të debatojmë, dhe të bëjmë i dikush në jetë, me pak fjalë. Në fakt, kjo është e gjitha mërite juaja të cilët jeni treguar të gatshëm të merrni pjesë në të tilla debate dhe jeni angazhuar, keni në vend gjithçka nga vetja për të përgatitur më mirë. Nuk e di sa për jush janë pjesë e maturës, sa nga ju janë maturant. Jo, jemi shumica janë viti i dytë domethënë, sa di. E kuptoj. Po për të gjithë ju është herë e parë apo keni qenë një pjesë ju e ka qenë edhe më përpara, pjesë e ridibejtë? Përmenda, tek shkolla jonë, do me thënë, gati më shumë se gjysma, kemi shënë edhe vjetë tek debati. Mund të ketë dy hyrje të reja. Kemi të një të ri? Po, është. Të kemi të ri që mund të përshkruj si eksperiencë, si ishte si eksperiencë e parë. Po, Marcel. Jo, apo nuk e hape? Ke qenë edhe më përpara? Po, dhe vitin e kaluar. Ba, qefi. Unë jam për herë të parë, të vit. Po, Zona, si të duk si eksperiencë? Është një eksperiencë shumë e bukur, për arsye se që thanë edhe vajzat e tjera për mundësinë që ju na jepni të zhvillojmë aftësinë tonë për të folur. Edhe në ndërse ishte një eksperiencë shumë e bukur, edhe pse jo të jemi pjesë edhe të vitet e ardhshme. Shumë faleminderit. Po bashkëpunimin në grup me njëri tjetrin, ka qenë mund ta cilësoni si të mirë, më thënë komunikimi që keni pas me njëri tjetrin? Apo e keni pas të vështirë të organizoheshit sa i përket ndarjes e informacioneve, gjetjes së tyre për post dokumentave që ju është dërzu? Përshëndetje. Unë bashkë me shokët e mi jemi për herë të parë pjesë të debatit. Unë jam edhe maturante këtë vit. Ka qenë pak stresuese, ku shokët më kanë bërë të lehtë dhe më vjen shumë mirë që u bëra pjesë të debatit, se njoha nxënës të vitit të parë të gjithë që janë vërtet shumë të talentuar në të folurën e tyre, janë plot ide dhe e bënë më të letë ndarjen e temave apo argumentave që donin të trajtonin të cili, si dhe ndihmuan njëri tjetrin. Shumë faleminderit, Qila, që përpos përgatitjeve të provimit je përkushtuar edhe përgatitjeve të debatit. Ja me bindur që ka qenë vështirë, po më besoni që të tillë debate do ju ndihmojnë shumë në zhvillimin tuaj të mëtejshëm, ndaj vlerësojeni dhe shfrytëzojeni këto mundësi që ju ofrohen. Përshëndetje Vikina. Atëherë, ajo që do të thoja unë është se bashkëpunimi jonë në grup ka qenë mjaft i mirë. Kemi arritur, do më thënë, sepse ne kemi menduar vetëm që të gjithë si grup të dalim mirë, nuk kemi përshëndruar tek interesat tona personale. Dhe ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është se sa po mbaroj debatin, të qoj të bini debat tjetër, nuk e di në çfarë se kanë edhe të tjerë. Është vërtet kënaqësi shumë e madhe, ju falenderojmë edhe një herë që na jepni mundësinë të jemi pjesë e kësaj organizate, e këtij kampionati. Faleminderit Brigida për fjalët që ndave dhe ne. Për qefi që shofë ka shumë angazhim
Po, patjetër. Përshëndetje. Atëherë doja të falenderoj edhe një herë mundësinë që na dha për të nxitur më shumë kulturën e debatit dhe doja të thoja që shpresoj që në vitet e tjera të kemi mundësinë, nuk e di sa e mundur është të kemi mundësinë që ta bëjmë live këtë përballje sepse do të ishte një emocion tjetër. Faleminderit. Jam sigurt që tilla debate duhen edhe live ball për ball, pasi bëhet vërtet do përcjellni një emocion shumë më të fortë, pasi vetë platforma e mundëson për të, po shpresojmë që kur t'i kthehemi normalitetit të dikurshëm, ta kemi edhe ne këtë mundësi. Mirë, kemi të një tjetër që do të ndaj diçka me ne? Atëherë, përshëndetje. Doja të ndaja pak për eksperiencën time në lidhje me këtë debat. Që në momentin që mu prezantua ideja nga mësuesja koordinatore, unë ndjeva shumë emocionuar që t'isha pjesë, pasi gjithmonë kam shumë dëshirë të shpreh veten në aktivitetet të tilla, sepse mendoj se janë një mënyrë e mirë që ne të mësojmë shumë edhe për veten tonë, për atë që ne kemi mundësi të shfaqim. Dhe unë ndjeva shumë emocionuar pra që u bëra pjesë, dhe gjithashtu e vëre edhe ndryshimin në orë të ndryshme mësimore që jam më aftë në të komunikuar dhe mendoj se ka sjellë shumë pozitivitet në jetën time. Dhe prandaj dua t'ju falenderoj dhe ju që më dhatë mundësinë të bëhem pjesë e një aktiviteti të tillë dhe shpresoj që vitin tjetër të shihemi vizualisht. Faleminderit. Faleminderit Loredana, shumë faleminderit që ndave me ne këtë përjetimin e eksperiencës. Shëndetje. Po, Erisa? Po, atëherë edhe unë doja të ndaja eksperiencën time. Si që thanë edhe shokët e mi, nuk është hera e parë që ne jemi pjesë e debate. Është hera e dytë, jemi shumë të lumtur që jemi pjesëmarrës. Është një eksperiencë shumë e vlefshme, do doja të theksoja, sepse vit pas viti e vëmë ndryshimin, na ndihmon edhe ne që të përmirësojmë mënyrën tonë të foluit, të artikulohemi më mirë, të zhvillojmë mendimin tonë kritik. Jam shumë e lumtur që isha pjesë e grupit, unë jam fort, mendoj që dam më të mirën, patjetër ka për të përmirësuar, gjithmonë ka. Jam e lumtur sepse mënyra se si ne bëjmë përzgjedhjen është se çdo vit i japim mundësi të rinjve të rekrutohen edhe të gjithë kanë mundësi që vit pas viti të fitojnë eksperiencën edhe të kemi gjithë përfshirje nga të tre vitet e gjimnazit dhe kështu është një mënyrë shumë e mirë për ta bërë traditë. Faleminderit. Faleminderit, Erisa. Tani është koha e momenti shumë pritur që gjykatësit apo juria të dajë vlerësimin. Juri kujtoi që nuk kemi një fitues apo një jo fitues, sepse do kemi është një mënyrë tjetër e llogaritjes së pikëve, ndaj do dëgjojmë pikën nga juria dhe do i mirëpresim ato. Para se të shkojmë ke pikët, më falë Suela. Atëherë duhet të përgjozoj të dyja shkollat, gjimnazin Babdut Karbonara kam patur mundësinë ta ndjek edhe nga afër, në qytetin e Beratit, kur kemi qenë fizikisht atëherë, o para pandemisë, domethënë. Kishin shumë të mira të dyja shkollat, argumentet ishin goxha bindës dhe të ndalesha vetëm pak ke liderat, pse ai ishte debati më që vendos pak më shumë le të themi. Gloria ke një shpjegim tepër filozofik, je shumë e mirë në artikulimin e fjalëve. Gjithashtu edhe Ledisa, shembuj konkret kundër argumenta shumë bindës, kuptoj edhe për eksperiencat e nxënësve, gjithashtu që luan në shkollën tënde. Atëherë, unë ju përgëzoj të dyjave, siç e tha dhe Ana, nuk ka humbës apo fitues, jeni të dy debatues shumë të mirë dhe fjala e Suelës. Ok, si të falenderoj, sepse në fakt bërë një përmbledhje shumë të mirë të gjithë situatës edhe të dyja skuadrave, dhe bie plotësisht dakord me mendimin tënë. Në fakt, diferencën e kanë bërë kam përshtypjen liderat, edhe Gloria ishte fantastike në kuptimin e artikulimit edhe të karizmës në të folur, po do sugjeroja një qik mendim më të strukturuar dhe më pak të shpërndar, ndërsa Ledisa ishte shumë më konkrete edhe to the point dhe kishte një stil debati më të kuptueshëm. Mirë, atëherë
Babdut Carbonara merë 222 pik dhe me një diferencë shumë të vogël prej pak pikësh fitues shkolla Gjergj Pekmezi me 235 pik. Shumë faleminderit juris, ju falenderoj shumë edhe ju në zonës që u bët pjesë e debatit, faleminderit shumë për argumentet që solet pra nesh, jam shumë e bindur që të tjilë argumenta ishin të përgatitur shumë mirë nga ana juaj, ju falenderoj edhe për përkushtimin që keni treguar, faleminderit mësuesit që janë përkushtuar shumë gjatë debatit, ju uroj një ditë të mbarë dhe shumë suksese, shpresoj të shihemi sërish në eventet të tjera. Gjithë të mirë dhe mirë pafshim. Mirë pafshim. Faleminderit.